Mirë mëngjesi dhe juve. Faleminderit shumë që gjetët kohë si kanë qenë këto ditë. Ka qenë një deklaratë shumë e rëndë dhe normalisht është thyesuese dhe fyese ndaj qendrës tuaj. Si është situata atje? Situata këtu, siç e dini edhe ju, është tepër e tensionuar. Ne jemi të fyer maksimalisht nga kjo deklaratë e kryetarit tonë. Që nuk e kemi prit as pak këtë deklaratë dhe akuzat të rënda që nuk ende nuk mund ta pranojmë dhe nuk duam ta besojmë që është e vërtetë kjo deklaratë, mirëpo nëse nuk gjejmë një zgjidhje që kryetarit na kërkoi një falje publike, ne do t'ju drejtohemi organeve të drejtësisë për ta pastruar emrin ton që e kemi krijuar për 4 vite me aktivitetet vullnetare dhe besoj që të gjejmë një zgjidhje për këtë situatë sepse është tepër e rëndë për antarët ton gjithashtu edhe për prindët që kanë lejuar fëmijët e tyre të frekuentojnë dhe të bëjnë aktivitetin nga fëmijët e tyre, kështu që besoj në një zgjidhje sa më shpejt nga ana jonë. Mirë po, edhe nëse vjen zgjidhje, përsëri është një deklaratë shumë fyese, duke qenë se njerëzit në rrjetet sociale janë ndarë në dy grupe, nga ato që mbështesin dhe kanë filluar dhe një fushat fotografish duke nxjerrë aktivitete nga kjo qendër, por aktivistë të shumë, të cilët e mbështesin, le themi, kryetarin aktual, kanë filluar me linçime dhe fjalë ndoshta edhe të pavërteta për aktivistët, për gjithë ata që kanë qenë pjesë apo ndaj fotografive që janë shpërndarë nga faqja zyrtare e kësaj qendre. A ka patur, le themi, sulme të shumta nga këto aktivistë, po edhe po ashtu nga prindërit, si është situata me to? A ka patur reagime edhe prej tyre? Nga prindrit nuk kemi patur reagimi sepse shumica e prindrëve kanë qenë këtu edhe e din se çfarë ndodhen na njohën shumicën edhe personalisht. Mirë po nga ana e aktivistëve tjerë dhe atine Internet Warriors ka patur komente shumë negative, mirë po ato nuk kanë shumë dikim të këne, sepse ne edhim punën tonë dhe do vazhdojmë të abëjmë pa marë parasysh këtine deklaratave fyese që linqohen për me. Nëse për kufizohen